Shikuesa ABC News ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, jemi së bashku në NewsHour për të parë zhvillimet më kryesore në mënyrë të përmbledhur në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Në orën 17:00 ditën e sotme, kuvendi do të nisë seancën plenare, por ajo që mbetet për të parë është se si do të veprohet me 23 deputetë të opozitës ose më konkretisht mbështetësit e Sali Berishës, të cilët janë përjashtuar. Në do të jenë sot apo jo në seancë, do të na mësojë në një letë drejtë për drejtë kolegja Siona Konomi. E Siona, të përshëndes, a do të jenë të pranishëm deputetët e përjashtuar? A do të marrin sot pjesë në seancën? Nëse kjo pyetje më është drejtuar para dorë, do të thotë që jo. Sali Berisha, Gazmend Bardh dhe 21 deputetë të tjerë që janë në përshtatës tyre, s'do të lejohen të hynin në seancë plenare për shkak se në përta ishte në fuqi një dënim me përjashtim maksimal prej 10 ditësh, por gjërat ndryshuan në orët e fundit dhe tashmë po. Sali Berisha, Gazmend Bardh dhe 21 deputet të tjerë që janë pas tyre do të mund lejohen të hyrin lirisht në seancën plenare. Fillimisht ata ishin dënuar me masën maksimale prej 10 ditësh, por kuvendi kishte vendosur që edhe sot të përfshihet dita e sotme në ditën e përjashtimit. Një llogari që çon dënimin e tyre në 11 ditë dhe për demokratët ishte një shkelje e drejtave opozitare për sa kohë te i kaloi dënimi maksimal i parashikuar në rregullore. Sekretari i përgjithshëm i kuvendit, zoti Genc Gjonçaj, njoftoi gardën e publikës pak orë më përpara se nuk duhet pengonin më asnjë deputet që të hynte në seancë plenare, pavarësisht çfarë ishte njoftuar më përpara. Kujtoi që garda e Republikës deri në mesditë kishte marrë një njoftim me shkrim nga kuvendi se Sali Berisha, Gazmend Bardhi dhe 21 deputet të tjerë nuk duhet lejohen të hynin fare në seancën plenare, çfarë kishte pasjell një lajmërim nga ana e Gazmend Bardhit për të hyrë të gjithë bashkë në grup dhe forcërisht në seancë plenare pavarësisht çfarë urdhi kishte marrë garda e Republikës. Kështu që me sa shohim, reflektimi i majorancës për ta lënë dënimin të mbaronte dje dhe të mos përfshihet dënimi ditën e sotme, do të na shmang një panoramë që do të ishte e sigurt përpara kuvendit, një përplasje mes deputetëve dhe gardistëve për të hyrë në seancë me po themi me forcë, por kjo nuk garanton që seanca plenare do të jetë e qetë. Ndërkohë, duket se vendimi i kuvendit i ka prishur edhe le themi një farë skenari Gazmend Bardhit, apo jo, pasi ka patur një njoftim, ti e the pak më parë, i ka njoftuar deputetët që të shkojnë në një moment, apo jo? Ata kanë parashikuar që duke llogaritur 10 ditë përjashtimit, sot të mos e konsideroni ditë përjashtimit, të lejoheshin të hynin në kuvend dhe nëse kjo nuk ndodhte shkresërisht të hynin forcërisht. Kështu që ky skenar tashmë nuk është i nevojshëm të aplikohet në metoda po themi force, por do të lejohen të hyjnë lirisht dhe atë çfarë mund të kenë menduar ta bënin jashtë, ndoshta mund ta bëjnë seancën plenare, por sot Garda e Republikës është njoftuar që ndryshe nga herët e tjera, të hyjë më herët. Oficerët e sigurisë kanë ardhur që në orën 3, më përpara orës 3 më saktë, kanë ardhur në mënyrë që të mos lejojnë më opozitarët siç bën herën e shkuar, të mos lejohen që ta kalojnë gardhin, po themi, por të mos lejuar të pengojnë ministrat dhe kryetaren e kuvendit të ulet në vendin e saj. Gjë që e bën herën e shkuar dhe herën e shkuar dështoi seanca plenare siç ju e keni transmetuar në mënyrë të vazhdueshme. Ky skenar është parashikuar të parandalohet sot duke bërë që Garda e Republikës të lejojë opozitarët vetëm të shkojnë në karriket e tyre, por të mos lejojë të hipin në katet ku rrin ministrat dhe kryetaria e kuvendit. Ndërkohë, e Siona, cilat do të jenë edhe temat që pritet të diskutohen, pra temat e planifikuara që pritet të diskutohen në seancën e sotme? Në fakt, e hëna zhvillon një seancë në orën 5-5 ditë, sa herë që kemi kaluar një javë të gjelbër, pra një javë në muaj, deputeti takohet me zgjedhjet si rregull. Gjithsesi, duhet parashikohet që të ishte një seancë ku të fliteshin vetëm për problemet që është evidentuar nga zgjedhjet. Por gjithmonë politika ka hallat e saj dhe thuaj se në asnjë seancë posaçë për zgjedhjet nuk flitet për zgjedhjet. Ajo që presim sot, kjo është seanca e parë pas vënies së Berishës nën hetim zyrtarisht për korrupsion, pasi është arrestuar dhëndri. Të gjitha këto janë quajtur sulme politike nga ana e tij dhe deputetët që e mbështesin, kështu që presim një seancë plenare ku opozita të vërtetë si qendër të diskutimit dhe të mos lejojë që majoranca të diskutojë në rende të tjera, pavarësisht që do të bizotërojë sot fjala apo forca, ende nuk e dim çfarë do të brenda seancës plenare sepse ngjelet i paparashikuar skenari i opozitës, por në çdo rast nuk kemi një renditje, pra nuk kemi ligjet për të miratuar. Në çdo rast rrëmuja apo bllokimi i seancës PS-ja ka shumë të thjeshtë ta mbyll foltorën dhe të bllokojë punimet parlamentare për të ndaluar aty dhe për të vazhduar në shtëpi. Do të shohim se si do shkojë kjo seancë sotme. Siona Konomi, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.
Sali Berisha nuk do të përjashtoj asnjë formë reagimi për të përjashtuar veten nga akuzat penale të ngritura ndaj tij nga SPAK. Ai tha sot në një komunikim me gazetarët se një mundësi është edhe ngujimi në parlament në grevurie. Dosje hetimore e SPAK në ndyshimin e korrupsionit në privatizimin e ish kompleksit Partizani po e çon Berishën drejt vendimarrjeve ekstreme. Ende nuk ka asnjë plan për zbritje në terren apo nisjen e protestave të paralajmëruar shumë herë dhe arena e tij e parë duket se do të jetë parlamenti. Vet Berisha deklaron se do të bëj betejë deri në ekstrem dhe këtu pohon se opsioni është dhe ngujimi në parlament në grevurie. Çfarë do vendimi që të marrin, por në kryeshtoruar 1-1 të drejtat kushtetuese deputetëve në parlament, ajo betejë do vazhdoj gjerë në ekstrem. Këtë ta kenë shumë qartë. Po, pa absolutisht. Minimumi, pa diskutim. Kjo grevurie që Berisha paralajmëron do të nisë çik të hënë, apo në vijim, kjo ende nuk dihet. Megjithatë, një herësh, ai do të duhet të paraqitet edhe në SPAK, për të firmosur se i bindet urdrave për të mos dalë jashtë territorit, për shkak të hetimeve të nisura ndaj tij prej datës 21 tetor, kur ai u vënën masën e detyrimit të paraqitjes tek oficerët e policisë gjyqësore në prokurorinë e posaçme, ndërsa dhëndri i tij është pas hekurave. Ndërkaq Sali Berisha ankimoi në gjykatën e apelit të posaçëm vendimin e gjyqtarit Serena Gjoka që caktoi për të dy masa sigurie detyrim paraqitje dhe ndalimi lëvizjes jashtë vendit. Avokati i Berishës e cilësoi nul vendimin e gjykatës së posaçme dhe kërkoi heqjen e dy masave shtrënguese. Ish kryeministri Sali Berisha ka ankimuar vendimin e gjykatës që caktoi ndaj tij detyrim për të paraqitur në prokurori dhe heqje të pasaportës. Berisha akuzohet për korrupsion pasiv në lidhje me dosjen e ish-kompleksit Partizani, por sipas avokatit Genc Gjokutaj, edhe vendimi dhënë në mungesë, por edhe ai vlefsimi të masës sigurisë në prezencë të avokatëve kryesisht, nuk kanë asnjë vlerë ligjore. Të dyja vendimet janë pasojë e mos konsiderimit të provave dhe rrethanave ashtu siç ligji e kërkon. Të dyja vendimet janë nulle dhe si të tilla nuk kanë efekt. Të njëjtën gjyqtarja posaçme Irena Gjoka pas 3 ditësh zvarritjes të seancës la në fuqi masën edhe në mungesë për Berishën. Ky i fundit refuzoi të paraqitej në gjykat me pretendimin se është shkelur kushtetuta, por pas këtij vendimi ai tashmë do të paraqitet në prokurorinë posaçme të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaji dhe në të njëjtën kohë do t'i ndalohet e drejta për të dalë jashtë kufive të Shqipërisë nëse nuk vjen në dieni gjykatën. Më herët ka ankimuar masën edhe dhëndritia Marber Maltezi, që po mbahet në burg për akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave në lidhje me hetimet e nisura për kompleksin Partizani. Kryetari i Bashkisë së Kamzës Rakip Suli është thirrur të mërkurën në prokurorinë e posaçme. ABC News ka mësuar se ai do të merret në pyetje lidhur me një hetim për disa tendera të kryera nga kjo bashki për pastrimin e qytetit. Kryetari Bashkisë së Kamzës, Rakip Suli, është thirrur të mërkurën në prokurorinë e posaçme. Numri 1 i bashkisë pritet të jap sqarime përballë prokurorit Elvin Gokaj në lidhje me hetimet e nisura për përfitimet që kanë fituar banorët e Bashkisë së Kamzës nga tërmeti i vitit 2019. Një tjetër hetim lidhet edhe me tenderin e zhvilluar nga kjo bashki sa i takon pastrimit të qytetit, por mësohet se deri në këtë fazë nuk ka ndonjë emër konkret që është marrë në hetim. Ndërsa Suli pritet të jap sqarime si person që ka dieni për një vepër penale. Nga ana tjetër, prokuroria e posaçme po kryen hetime ndaj kryebashkiaku dhe zyrtarëve të bashkisë për disa vepra penale, duke nisur nga ajo ushtrimi të ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e shpërdorimit të detyrës, shkelje barazisë ose pjesëmarrje në tendera apo ankande publike, si dhe korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Prefekti i Qarkut do të ketë më shumë kompetenca mbi drejtuesit e pushtetit vendor. Qeveria ka hedhur për konsultim publik për ligjin për të pasur më shumë kontroll mbi kryetaret e bashkive, kryesisht në aspektin financiar. Në draft thuhet se prefekti i Qarkut ka të drejtë të monitorojë zbatimin e projekteve me fonde nga qeveria e madje edhe të kërkojë shkarkimin e bashkiakut në rast shkeljesh. Kryebashkiakët do të jenë tashmë në lupën e prefektit të Qarkut. Qeveria ka hedhur për konsultim ndryshimet ligjore për prefektin e Qarkut,
të cilat synojnë të shtojnë monitorimin e drejtuesve vendor, duke i dhënë më shumë kompetenca prefektit të qarkut. Në projekt ligj thuhet se prefekti do të ketë drejtë që të propozojë pranë ministrit përgjegjës për çështjet vendore edhe shkarkimin e kryetarit të bashkisë, pjesë e qarkut që ai mbulon, në rast të kryerjes së shkeljeve të rënda të kushtetutës ose të ligjeve. Madje prefekti do të kenë detyrë të monitorojnë zbatimin e projekteve apo programeve sektoriale në qark që zhvillohen me fonde të kushtëzuara apo fonde të qeverisë qendrore, veçanërisht përsa i përket respektimit të afateve dhe cilësisë së tyre. Në draft parashikohet ndër të tjera se drejtori i policisë vendore do të zhvillojë takime të përbashkëta dhe do të informojë çdo 10 ditë prefektin e qarkut mbi shkallën e zbatimit të masave për ruajtjen e rendit dhe të sigurisë publike në nivel qarku. Prefekti i qarkut do të bashkërendojë gjithashtu punën me strukturat e mbrojtjes dhe organet e veçqeverisjes vendore për realizimin e detyrave në fushën e mbrojtjes civile. Në ndryshimet ligjore është parashikuar edhe thirrja ekspertëve të jashtëm në fusha të ndryshme, për të cilat nevojitet ekspertizat, si dhe mbikëqyrja e këtij shërbimi nga nën prefekti përmes fondeve të veçanta në buxhet. Ndryshimet e kompetencave të prefektit të qarkut synojnë që të forcojnë rolin e prefektit për të mundësuar shërbime dhe qeverisje sa më pranë qytetarëve. Jemi rikthyer në studio, vjen me lajmet, arrestohen 8 persona pas konfliktit për një pronë në fshatin Sheta e të Durrësit, për të cilin kanë pretendime si banorët e zonës ashtu edhe kisha katolike. Me syre policia ka vënë pranga ish deputetin Mark Froku i përfshirë në këtë ngjarje. Shpallet në kërkim shoferi i Frokut, që dyshohet se qëlloi me armë. Ish deputeti Mark Froku ka përfunduar në pranga. Ai u arrestua nga policia e Durrësit si përfshirë në konfliktin e të dielës te Kepi Rodonit mes disa banorëve dhe përfaqësuesve të kishës franceskane, lidhur me pretendimet për pronësinë e një toke në zonën bregdetare. Mësohet se ish deputeti Froku ka qenë i pranishëm në vendngjarje si përfaqësues i kishës, ndërsa në kërkim është shpallur shoferi i Besnik Toma, i cili dyshohet se ka qelluar me armë zjarri gjatë konfliktit. Mes të arrestuarve të cilët përfaqësojnë këtë institucion fetar dhe kanë shfaqur pretendime për tokën, janë edhe Antonio e Martin Lazari si dhe Pal Doda. Ndaj tyre dhe ish deputetit rëndojnë veprat penale, kanosja, mos kallëzimi krimit, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe prishja e rendit dhe qetësisë publike. Në deklarimet e para dhe në polici, Froku ka mohuar akuzat dhe përfshirje në konfliktin e dhunshëm, ndërsa është shprehur se nuk ka dieni mbi personin që ka qelluar me armë. Në pranga kanë përfunduar po ashtu edhe Bajram Kaçuli, Eron, Orgito dhe Ylli Reka, të gjithë banorë të fshatit Shetaj. Konflikti ka nisur gjatë kohës kur përfaqësuesit e kishës franceskane po bonin rrethimin e tokës për të cilën kanë certifikat pronësie. Banorët e zonës nuk i kanë lejuar që të bëjnë këtë rrethim, pasi edhe ata disponojnë një certifikat pronësie që pretendojnë se kanë po për këtë tokë. Unë po të them me urdhër të kujt zotëri kin zjarr? Kush është shefi i madh? Të lutem. Prifti pra kush është? Është prifti. Po. Okej, okay, konflikti midis këtyre shtetasve është përshkallëzuar në përdorimin e sendeve të forta dhe armës së zjarrit pas konfliktit me grushte. Ky nuk është rasti i parë i konfrontimit fizik mes banorëve të fshatit Shetaj dhe përfaqësuesve të kishës franceskane. Nga ana e policisë së Durrësit janë referuar disa herë materialet në prokurori për përplasjen mes palëve, të cilat pretendojnë pronësinë e një toke në Kepin e Rodonit. Gjykata e posaçme e apelit ka lënë në fuqi masën e arrestit në burg për ish shefin e komisariatit të Kurbinit, Dritan Metaj. Ajo arrestua gjatë operacionit Flak në Det për bashkëpunim me grupi që drejtoi nga Gazim Çela. Mësohet se Metaj ju mundëson të lëvizjen nga një vend në një vend tjetër antarëve të grupit kriminal përfshirë Gazim Çelën për të shpëtuar posto bloqeve dhe kontrolleve të policisë. Metaj kishte kërkuar një masë më të butë sigurie, por ju refuzua nga gjyqtari Florian Kalaja. Nga ana tjetër, Metaj ka planuar njohjen me Gazim Çelën, që është ende në kërkim. Një i ri u ndalua nga policia në Tiranë pasi ishte mbajtur nën vëzhgim dhe u kap ndërsa shpërndante hashash pranë një shkolle. Ministria e Brendshme është duke përfunduar ashpërsimin e kodit penal që dënon deri në 15 vite burg kudo që kapet duke shpërndar lëndë narkotike pranë shkollave. Leonida Sulejmani prej kohë shiste kanabis pranë shkollave të kombinatit në krye qytet.
24 vjeçari u pikas nga policia dhe u mbajt nën vëzhgim prej disa ditësh nga agjentët antidrogës, ndërsa porosinë e radhës do ta dorëzonte të hënën pranë një shkolle në rrugën Haki Stërmilli. Aty ai është arrestuar nga policia, ndërsa drogën dyshohet se e siguronte në Kruj, ku edhe banonte dhe më pas vinte për ta shitur në kryeqytet. Policia ushtroi një kontroll në banesën e tij në Kruj, ku gjeti mbi 20 doza kanabisi gati për shitje. Arrestimi i Leonida Sulejmanit u bë në kuadër të operacionit Tempulli, ku në pranga kanë rënë qindra shpërndarës droge. Me nisjen e këtij operacioni mbar kombëtar antidrog, u iniciua edhe draft propozimi nga Ministria e Brendshme për ta shpërsuar veprën penale të shitjes së lëndëve narkotike në kuadër të paketës së sigurisë në shkolla. Në këtë draft propozohet se kryerja e një vepre penale në dëm të një të mituri në mjediset e shkollave ose në perimetrin e sigurisë së tyre të jetë një rrethan rënduese dhe kërkohet ashpërsimi i dënimit me burgim nga 7 deri në 15 vjet, ndryshe nga sa është ligji aktual, ku dënimi parashikohet me burgim nga 5 deri në 10 vjet. Këto ndryshime pritet të diskutohen në komisionet parlamentare dhe më pas të miratohen në kuvend. Një tjetër krim ka ndodhur në një familje shqiptare në Itali, një 41 vjeçar është vënë në pranga pasi ai ka mbytur bashkëshorten e tij. Mësohet se krimi ka ndodhur për arsye xhelozie, ndërsa çifti ishin prindër të 4 fëmijëve. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, thotë se vendet e rajonit tonë nuk e kanë të nevojshme të presin një datë të caktuar për të antarësuar në bashkimin e Europian nëse kryen në reformat e nevojshme. Zyrtarja e Bruxellit nisi në Shkup një tur rajonal në Ballkanin Perëndimor, ku bashkimi e Europian ka parashikuar një paket investimesh në vlerën e 6 miliard eurove. Me synim prezentimin më në detaje të planit të rritjes së investimeve të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka nisur këtë të hënë një tur 4 ditor vizitësh në rajon. Dalesën e parë zyrtarja e lartë të Bashkimit Evropian e pati në Shkup, kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, ku u takua me presidentin e këtij vendi, Stevo Pendarovski, si dhe me kryeministrin Dimitar Kovacevski. Ursula von der Leyen e bëri të qartë se miratimi i ndryshimeve kushtetuese është një hap i domosdoshëm sa i përket rrugës së antarësimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Presidenti e Komisionit Evropian deklaroi se për vendet e rajonit që përparojnë me reformat, tani më është mundësia që ata të antarësohen më shpejt në Bashkimin Evropian, duke lënë të nënkuptuar kështu se 2030 nuk është afati më i afërt për antarësim. We want the Western Balkans to join the European Union. Ne duam që Ballkani Perëndimor të antarësohet në Bashkimin Evropian. Dhe për këtë gjë ne duhet të përgatitemi. Procesi i zgjerimit nuk është më i ngurtë dhe ju e keni parë këtë gjë me ndryshimet në mandatin aktual. Prandaj lutja dhe inkurajimi im është të vijoni përpara me reformat. E gjitha bazohet në merita dhe askush nuk ka pse të presë për një datë të caktuar. Sa më shpejt të shkojnë reformat përpara, aq më shpejt edhe mundësia për antarësim. Në konferencën e përbashkët për shtyp që pati me presidentin e Komisionit Evropian, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski deklaroi se rruga drejt antarësimit mund të jetë e vështirë, por ajo nuk është e pamundur, duke u shprehur entuziast se 2030 do të gjejë vendet e rajonit të antarësuara në Bashkimin Evropian. Ove plan që dhe nov silen potik në procesot na evrointegracion. Ne kemi një mundësi të papërsëritshme që të sigurojmë të ardhmen evropiane për shtetin me miratimin e vendimeve të nevojshme në kuvend. Unë shpresoj se ata të cilët gjatë gjithë historisë ishin kundër integrimit evropian për erë të parë me veprimin e tyre politik, do të dëshmojnë se janë për të ardhmen evropiane të vendit tonë. Rruga drejt bashkimit evropian nuk është e lehtë, por duhet bërë. Synimi për antarësim brenda vitit 2030 është një objektiv ambicioz, por i arritshëm. Paketa investimeve të planifikuara nga Bashkimi Evropian për zhvillimin e rajonit Ballkanit Perëndimor arrin në 6 miliard euro, ku 2.1 miliard euro janë grante dhe 4 miliard euro kredi. Ndarja e ndihmave dhe kushtëzimi i tyre do të bëhet bazuar në shkallën e reformave të zbatuara nga secili prej vendeve veç në rajon. Pas vizitës së saj në Maqedoninë e Veriut, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të vizitojë edhe Kosovën, Malin e Zi, Serbinë dhe Bosnjë-Hercegovinën. Një 22 vjeçare gjermano-izraelite që dyshohet të ishte rrëmbyer është vrarë nga Hamas pas nisjes së sulmit mbi Izrael. Ushtria izraelite ka gjetur mbetje trupore të vajzës, nëna e saj tha se e bija po ndiqte festivalin muzikor Supernova.
sulmet e intensifikuara të forcës së mbrojtjes izraelite në rripin e Gazës gjallën frikë tek familjarët e personave që janë marrë peng nga grupi militant palestinez Hamas. Pasi shumë prej tyre menduan se të afërmit e tyre do të vriteshen, këtë të hënë, nëna e Shani Luk, një 22 vjeçare, cila është shtetase izraelito gjermane, ka konfirmuar për mediat gjermane se ka mësuar që vajza e saj që dyshohej se ishte marrë peng nga grupi militant palestinez, ka mbetur e vrarë. Ricardo Luk ka deklaruar se është njoftuar nga ushtria izraelite se ata kanë gjetur një pjesë kocka nga kafka e të res, e cila është zbuluar se i përkiste 22 vjeçares pas testimeve të ADN-s. Megjithatë, trupi i vajzës së re nuk është gjetur ende. Shani Luk ishte në mesin e të rinjve që morën pjesë në festivalin Supernova, që u mbajt pranë kufirit izraelit me Gazën. Ishin mbi 260 njerëz që u vranë dhe dhjetra të tjerë që u morën peng në këtë festival, pas sulmeve të grupit militant palestinez Hamas, që nuk lejoi të rinj të largoheshin duke sulmuar me armë. Pamjet që qarkulluan në rrjetet sociale ishin një dëshmi filmike e masakrës që kishte ndodhur, ndërsa në disa video shfaqej edhe 22 vjeçaria Shani Luk, e cila ishte shtrirë pa ndjenja në një makinë të grupit militant palestinez Hamas. Ka qenë nëna e 22 vjeçares Ricardo Luk, e cila kishte deklaruar në atë kohë se pavarësisht pamjeve, ajo nuk e besonte që vajza e saj kishte ndërruar jetë. Izraeli ka kërkuar Rusisë të mbrojë të gjithë qytetarët e saj pasi një turme madhe me parulla antisemite sulmuar një aeroport në Dagestan, ndërsa tentuan të bllokojnë një avion që vinte nga Izraeli. Ata u përplasën edhe me policinë që ndërhyri për të ulur tensionin. 60 persona janë arrestuar. Këto pamje që po shihni në ekran tregojnë trazirat që u shkaktuan mbrëmjen e të dielës brenda një aeroporti në Dagestan të Rusisë. Pasi një grup protestuesish anti-hebrejnë kërkonin që të bllokonin një aeroplan me qytetar izraelit që pritej të ulej në pistë. Pamjet e publikuara në rrjetet sociale tregojnë qindra protestues që sulmuan terminalin e aeroportit, me disa prej tyre që valvisnin flamuj palestinez. Turma e protestuesve anti-izraelit bërtiste parulla antisemitiste, ndërsa disa të tjerë brohurisnin frazën Allahu Ekber. Agjencia ruse e aviacionit thotë se situata u vën në kontroll nga forcat ruse të sigurisë, ndërsa 60 persona janë arrestuar. Aeroporti i Dagestanit është mbyllur drejt martën sipas asaj që raportojnë autoritetet ruse. Në përplasjen mes autoriteteve dhe protestuesve mbetën plagosur rreth 20 persona, përfshirë këtu edhe disa oficer policie. Pas këtyre trazirave ku kërkoheshin që të sulmoheshin hebrejt, Izraeli ka kërkuar Rusisë që të veprojë me vendosshmëri kundër nxitjes së urrejtjes dhe dhunës kundër hebrejve apo qytetarve izraelit. Dagestani është një republikë ruse në Kaukazin Verior me popullsi prej rreth 3.1 milion banorësh, ku shumica e tyre janë besimtar musliman. Autoritetet atje kanë deklaruar se është hapur një hetim ndaj civilëve që morën pjesë në këto trazira. Jemi rikthyer në studio, vijoj me lajmet. Një lagje në Lezhë pranë memorialit të Gjergj Kastreu Skënderbeut prej një viti ka probleme me urat e zeza që kanë dalë në sipërfaqe për shkak të bllokimit të kanalizimeve. Banorët ankohen dhe kanë paraqitur këtë shqetësim shumë herë tek bashkia e qytetit, por deri më tani nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Ky qoshk pallati është kthyer në maks të banorëve të Lezhës prej gati një viti. Bllokimi një prej pusetave ka grumbulluar në të ujrat e zeza të lagjes që mban emrin e heroit kombëtar. Kuturbimi është shqetësimi më i vogël, banorët i druhen për hapjes si infeksioneve. Se këtu kalojnë gra, fëmijë të vegjël, vinë fëmija, lozin të prekon me dorë, pislliqet, të smunliqe janë. Shqetësimin ja kanë përcjellë edhe bashkisë, por zgjidhja duket ende largë. Kena shku jena në ku? I kena thonë, jo vë të pavim, jo së të pavim, e kërë vjetë puna s'ka në ardhë hiqë, veç ka në ardhë me makinë, e kanë zhbloku, e kanë lani kështu, me mujtë marë me rrugullu i këte, me pastru i këtë veni këtu, se nuk rrihet për zotin, bash nuk rrihet. Lagja Skënderbeg ndodhet shumë pranë memorialit të heroit kombëtar, dhe rrugët aty rrihen shpesh nga turistët. Banorët thonë se kjo situat i turpëron para vizitorve. Kjo palat tonë, kjo është në fërsi të vorit e Gjergj Kastreutit.
kalojnë turista, atë tërp të më trek, në fërsi me në kontrolu njerëzit që vinë nga jashtë turistat, marë me në gjuherën e keqë që këto. ABC News kontaktoj me përfajsues të ujësielës dhe kanalizimeve, të cilët premtuan pastrim të zonës, por thanë se zgjidhja përfundimtare do të vi pas ndërtimit të rrjetit të ri të kanalizimeve, puna për të cilin nisë vitin e ardhshëm. Së fundmi është hedhur një ide për uljen me një vit të moshës së pajisjes me ledriti me automjeti, qytetarët të pyetur nga ABC News ndaj mendime të ndryshme lidhur me marrjen e patentës në moshën 17 vjeçare, kurse për ekspertët e sigurisë rrugore, ky ndryshim është i pranueshëm, por bëjnë apel që të rinë të thellojnë më shumë njohuritë për kodin rrugor dhe sigurinë në rrugë. Në Shqipëri, shofer mund të bëhet 18 vjeç, por së fundmi Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor po shqyrton mundësinë e uljes së moshës së marrjes së patentës. Sipas nismës së ndërmarrë, duke referuar modelin gjerman, leja e drejtimit mund të merret 17 vjeç, por me një kusht që shoferi i ri të shoqërohet gjatë drejtimit të mjetit nga një familjar me histori korrekt në drejtim të automjetit. Ka të aftë 17 vjeç, ka të pa aftë edhe 50 vjeç, edhe 60 vjeç, kështu që nuk shoh asnjë problem. Në momentin që kalohen testet, pse jo? Nuk është herët? Fare, pse herët? Ja ku i ke. Në qarkullim. Më mirë ti marrin patentat licencuar se sa me lekë edhe mos jenë fare në sistem. Po herët, sepse është i moshë që është shumë e vrullshme. Marrë një mjet me një fjalë me fuqi të madhe, motorrikën e fjalë t'i hapësh një adoleshenti, një 17 vjeçare është e tepërt. Edhe 18 dhe 19 që kemi marrë ne është të hershme, sepse nuk mjafton një kurs 3 mujor për të qënë një aftë në makinë, duke qënë se rezikon jetën tënde si drejtues automjeti, por edhe të qytetarëve. Diferencë vogël 17 me 18, në fakt në atë periudhë është goxha diferencë madhe, ka shumë ndryshim zhvillimi nga 17 dhe në 18. Për ekspertët e sigurisë rrugore, kjo nismë është normale në një kohë kur Shqipëria po punon për përshtatjen e legjislacionit me Bashkimin Evropian në kuadër të procesit të integrimit. Në këtë këndvështrim unë e shoh krejt normale këtë nismë dhe veshët duhet të rritur pa kontrolli dhe duhen bërë, si të them, ata qytetarë të cilët mund të jenë 17 apo 16 vjeç siç e kanë disa vende, duhet shoqërohen gjithmonë. Në këtë këndë vështrim është krejt e pranueshme që edhe 17 vjeç mund ta marrë, sepse është një qytetar i rritur. Sipas ekspertit Artur Sulçe, duhet futur edukimi për qarkullimin rrugor edhe në shkolla. Ashtu si kurse DSPD-ja është avangard në këtë drejtim duke parafru legislacionin, po kështu edhe në shkolla dhe shkollë të mesme duhen dhënë elementet bazik për të fushës sigurisë rrugore, sepse mund të fitojmë jetë dhe mund të nxjerrim njerëz të përgatitur. Sulçi thekson se një 17 vjeçar që për një vit do të shoqërohet nga një i rritur, do të jetë më i përgatitur se sa një 18 vjeçar që sapo merr lejen e drejtimit dhe përballet me drejtimin e mjetit në rrugë. Numërimi i mbrapsht ka nisur, ndërsa sot në mbrëmje në Paris do të zhvillohet ceremonia për dhënjen e Topi Art 2023. Lionel Messi dhe Erling Haaland diskutojnë mes tyre trofeun më të rëndësishëm individual të futbollit botëror. Lionel Messi apo Erling Haaland? Kjo pyetje që ka ndarë në dysh prej muajsh opinionin sportiv botëror do të marrë përgjigjen përfundimtare sot në mbrëmje. Duke nisur nga ora 20:30 në Paris, do të zhvillohet ceremonia e Topit të Art, trofeut më të rëndësishëm individual të futbollit. Gara është shumë e fortë, ndërsa parashikime thuajse të pamundura. Gazetarët sportiv të akredituar nga France Football kanë votuar ndërsa pritet vetëm verdikti. Lionel Messi kërkon të bëjë të tim për herë të tetë Topin e Art. Megjithëse revista franceze vendosi si kusht që vlerësimi të bëjë deri në nëntor të vitit 2022. Pra, duke lënë jashtë kupën e botës në favor të pleshtit, është vetëm triumfi në botërorin e fundit. Për pjesën tjetër, sezoni i fundit me Paris Saint-Germain nuk ishte nga ata më të mirët për sulmuesin Argentinas, që me transferimin në kampionatin Amerikan, ndoshta garon për herë të fundit për këtë trofe. Nga ana tjetër,
Nëse do të merreshin parasysh vetëm arritjet sportive si pas kufizimeve të France Football, triumfi merituar do të ishte për Erling Haaland, protagonist absolut si golashënuesi më i mirë. Sulmuesi norvegjez fitoi gjithçka me Manchester City në sezonin e fundit, përfshirë Champions League. Treshja e pretendentëve kryesor plotësohet me Kylian Mbappé, por shanset e sulmuesit francez janë thuajse zero, po ashtu për herë të parë pas 19 vitesh. Cristiano Ronaldo ishte jashtë edhe listës së gjatë të 30 kandidatëve për të fituar topin e artë. Ish presidenti Federatës Spanjolle të Futbollit, Luis Rubiales, është përjashtuar nga të gjitha aktivitetet e lidhura me futbollin për 3 vjet. 46 vjeçari Rubiales puthi në buz lojtaren Jenni Hermoso pas fitores së Spanjës në finalen e Kupës së Botës për femra ndaj Anglisë në muajin gusht. Ai refuzoi të jepte dorëheqjen pas incidentit, por u ndalua përkohësisht nga FIFA. Të hënën FIFA njoftoi se ai ishte pezulluar për 3 vjet për shkelje të nenit 13 të kodit të tyre disiplinor. Juftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Alp Sik dën shpërblen në kohë rekord fabrikën e bërave Deutsch Color që u doq disa javë më parë. Vlera e dëm shpërblimit shkon në 2.4 milion euro. Një zjarri për masave të mëdha në 23 shtator të vitit 2023 shkaktoi një dëm kolosal në kompaninë e bojrave Deutsch Color, e cila për fat ishte e siguruar nga shoqëria Alp Sik, pjesë e Castrati Group. Menjëherë u aktivizuan mekanizmat e vlerësimit dhe përcaktimit të dëmit financiar, i cili këtë herë theu rekord për kohën, cilësinë e dëmshpërblimit dhe shumën e lartë prej 2.4 milion euro, por cilat ishin etapat në për të cilat kaloi ky proces. Bashkëpunimi me Alp Sik do ta konsiderohet një bashkëpunim shumë efektiv, pasi Alp Sik u përgjigj në një kohë rekord, duke i dhënë një shtys zhvillime dhe rindërtimit të kompanisë. Alp Sik, pjesë e Castrati Group, veproi shumë shpejt, duke paguar dëmshpërblimin e plot në vlerën 2.4 milion euro, tregon zëvendës drejtori përgjithshëm, zoti Dritan Castrati. Alp Sik, në politikën e tij kundrejt klientëve të siguruar, ka një mision: ato të dëmshpërblimet në kohë sa më të shkurtër të mundshme. Në rastin konkret, kemi vënë në lëvizje të gjitha strukturat për vlerësimin e dëmit, përfshirë disa studio vlerësimi të jashtme, me qëllim që të mbaron procedurat në kohë rekord. Dhe sot që flasim, përveç kësaj të parë, të cilën e kemi kaluar brenda 7 ditëve të para, i siguruari ka marrë në bankë vlerën prej 2.4 milion euro. Ky dëmshpërblim u kryer edhe në sajt të bashkëpunimit me gigantin e risigurimit të botë, Hannover Re, për të cilin flet zëvendës drejtori i shoqërisë Alp Sik, zoti Plarent Hamzaj. Përsa i përket sigurimit pronës, ne jemi lider në sigurimin e pronës dhe sigurimin e biznesit. Shoqëria Alp Sik, bazuar në stabilitetin financiar të shoqërisë, si dhe mbështetjen e vazhdueshme nga ana e risiguruesit, që është Hannover Re, një nga liderit botëror të sigurimeve, ka bërë të mundur që të ofrojë mbulime shumë të larta në qindra miliona euro për klientët e saj. Gjithashtu ka vërtetuar koherencë dhe pagesë me përpikëmëri në rastin e dëmëve të tërmetit 2019, ku kemi trajtuar rreth 1700 raste dëmshpërblimi dhe paguar klientët një kohë rekord. Alp Sik, pjesë e Castrati Group, është shoqëria numër 1 për dëmshpërblimet në vend, duke e bërë kështu lider në industrinë e sigurimeve. Kemi ardhur në fund, për më tepër njoftoj të klikoni në webin tonë ABC News Spikal për gjithë ato informacionet e zhvillimeve më të rëndësishme, gjithashtu mund ta gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Në orën 16 vjen kolegja Linda Karadaku, qëndroni me ABC.